zemra i hapur nga Muli dhe Dhimo, duket që ka qenë një gjetje e zgjuar nga ata të dy, duke qenë se numri i klientëve të interesuar po shtohet dita ditës. Ne do të shkojmë menjëherë atje për të parë se kush do të vi sonte. Shkojmë tek lokali Zemra ku na pret Muli dhe Dhimo. Do me bo dhe trekti e, tet me term ka qua berë. Mirë gjithë dhe është tre mujtë për adhonje, do dhe mujtë, tre mujtë tjene të qi. Se, do leket për qëranet? Paj, paj! E, po them do leket për qëranet, në kalitë? Pa, bra, po, e, qi që bohet? Hej, kom për ta shalum dru, e, ka ish po them, po me erdi këtu, do ta mësëm dru, do dal nga veht, vehtja do dal. Ka ish po them? Po, që thua? Pusho, pusho, erdi, erdi! Po bjene? Pa, po bjene? Ome! Unë të disha dhe gabova, por ta një s'ka rëndësi. Bura mëndi të arruva, ma ropra edhe ti. Po ku jemë, Mullo? Po ku jemë, laj? Po qa po une, ma mje? O, sa paska morë. Për... Se bo për t'i kotë në... Kamë rupa të rije? Jo, se kamë përparim kjo, jo. Hej, po përshëndete, përshëndete, mizete se nuk njifja, s'kam parë njerë... Ullu. Gjukë për emin. Pa mirë, anda, pa si kera njerë telefonit, anda, qa po këshuti? Ishin e të kam thonë, Mullo, telefonin e kom që të më morin të tjerët mu. Ja. I vetëmi shpenzim që boj për telefonin, është që e karikoj. Pasa burë. E pas keni bo shumë bukur, zemra e keni vonë, e? Po, zemra. Se si a vuta pandesiti. Me që do ju heqin shpejt. Do në heqin, që... Me thonë drejtën një avun pjashka dhe kastraveci, me që vi që unë i gocë më njofë, në ardhën ca pish me saj mani pjashka, edhe janë drume e vun zemra. E, këtu, që pjashka? Shë, kisha ongër i pjesht, të shqipë. Jam lofë. Je gjithë? S'kam ko, punoj shumë. O, ke fillu pune? Punoj. Ku punot je? Punoj fort. Po punoj më mullë, punoj se... Shkoj... Hy. Pasaj dal. Pasaj hy prap. Pasaj dal. Lodhje modhe. Nuk jem të punu modhani. Palaj, unë e kom zgjithë, vi me tramvaj. Qa fut kotë? Ku ka tramvaj të shi? Po pun ka, e? Ka, si s'ka pune, ja, unë përshu. Që të duke ty kjo? Nuk është pun kjo, e? është lodhje. Po, që ka pun. Juve keni ardhur, me që keni ardhur, tani keni ardhur pra to, që do një gjë, dhe më thënë? Mullo, lekte që rasë. Ti kom dhoni e lek dhe qiras, allaj, qa qiras e do t'ja, allaj? Qa do t'ku lek dhe qiras? Një sekund, një... Do ne pi... Ne pi... Do ne pi... Që ke lese që më kë? E, ne pi... A shu do më gjithë, me thonë drejten? O, ne pi, do një ne pi... Një ke... Boj i pjerë mu... Mere ti, do një me pi ne qojo. Mirë, se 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 se... I qerasun qështë. Po, mirë, dhe dako, i selun. E, hajde këtu, Jerma, hajde këtu. Me që të shëqërojnë ato? Ju s'jel nga 3-4 rota ka, rota... Qa ishte kjo, ma? Ju s'jel nga 3-4 rota ka, rota kastravecje, la, kastravecje. Po kush ka bira me kastravec, mërë? Debil, me kastravec, vazhdo ty! Ta copa ka... Karote, copa karote. Hikën bish, duk perimet nga lokali fare, hikën e! Dekord, la, dekord. Më që ta gjeti me këtë, ma? O, Mullo, pse fjet me dubstep kjo. A, sa e më kanë shalun dru për e këti mu me këtë folë me më. Ku e paske gjithë të qofështi që e? Qa thu me ta falë të kanë fut? Ata legët e qiras, Mullo, si dhe apem. Po të themi gjon, veke për ta majtë men. Ti kom dhonë. Ku mi ke dhonë legët tjerë? Ti kom dhonë, po të themë si adhash Zenunit. Ku përmi dhe... Si shte Zenuni që erdi këtu që unë hypa Mikarikon që t'fonë që më të dyre? E shef që mi ka dhonë. Ha, me pra! Edhe në fa Zenuni, i thash, mi ka dhonë, si mi ka dhonë, nejse.
Ja, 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 erdhën birra. Gëzuar i erë, më kishte marrë moldi. Ta shi si dhe apën për lekët, apo e thamë që mi ke dhonë. Prape? Prape? Po ti vetëm le, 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 lekët më bete la, i ke marrje. Vaj, qa po gjithë ditëm, kështë ti nga lua ne dhe me kërkon lekët këne. Po, pra. Ha, mërmull, të ma atë men mozi. Ja. Se ma men shokun tim ti mozin e. Ku shok ju e? Mozi me qiram kaçavidat kjo dhe bërë të qirë. Ja, ja, se njofën. Sa ashtu këto kaçavidat, Allah, ku e njofën? Ishim i dit me mozin edhe po luishim birash. Qo kjo me loj e re? Loj e re, se vada me thonë drejta nuk kam lujt gjithjetën pjashkash. Ashi loj shumë e bukur. Hojër. Pim, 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 pim. Aha. Ku shkoj i parin banjo, pagu tavolinën. E si e bot, jo? Pim, mozi, gjash bira, gjash bira i gjysun. 7 bira mozi, 7 bira gjysun. 10 bira mozi, 10 bira un. Pas këti bëshu, pas këti bëshu. Ja, ja. Mozi e bonin brek. Hej, hej. Po tem, po tem. Pas këti bëshu, pas këti bëshu, gabim që keni bir ka shumë, ka shumë. Po ti si e bon e ti? Po e soja, po jo. Un ka kalu 3 muj nga e loj, hala s'kom shku në banjo. Hala. Qartu ti, mëlla. Po si apo? Kam shpik një metodë teknologjire. Hoje. E bëj shurën nga sytë në formë loti. A djekin sytë shumë? Djek pak. E ti qa për vras venin? Po qa e halë po të boshit me qoftë nga dy qisë. Hajde pi, hajde pi gëzes, hajde. Ajde, pikëzit po thosha për. Ta shi për lekët si... Prape! Para për këtë telefoni! Këtë i bëja mua? I me shë. Sekundë. Qo kjo numër këshu. Shpa emër. Falë një pak. Alo. Gjimi jam urdhroni kur shjeni. Zënuni. Se merë me numërat hujmër. Ishin hetë kom thonë, nuk ta hap telefonin, po more me numërat huj. Ta hapa që them nuk ta hap. Qërë filmi është? Dy bileta. U shë shkujer mol ma moqima. Qërë thot kjo? Emrin nga të ruaj sa dush, kujdes në mbi emrin. Ka që përtem? Ta i, Erman ma... Po, lefto. Qa ka po kjo? Ka bëj film, dykish... A ma fol! Dykish mut? Jo, jo! Qa këtu ti më nga? Qo kjo film, e pas ka qa film, kjo të zdu ti? Dykish mjallë, mjallë! Po, pas ka qa film? Dykish mjallë, ka bëj film të rita një kjo. Ti që e vlan jo të bileta, nga? Ikë zënon se e regullumat mua betë. Ja! U s'gjithën dhe dy biletat. Dekor, të një... Do të ty që rasun të shi... Po, që kjekët. E në këto që kanë morë këto, po, që sa bëjnë... Po, tre bira... Ashtë, dy met, bëllë. Dy met bira nga 50.000 lek, 600.000 lek. Qërë, e? Po se më që amorën e kamioni me gjithë do kane? Ka që kemi të shmime dhe këtu, që shëtë do t'i? Jena që kështrejnë me thonë drejten. Ku t'i gjithë që shmime leku nërë? Unë kom bali se t'u abosh me lotët. O mull, të maj nga lek të qera asë mujtë që vje. Jej, mod. Edhe me kaq bira sa piva sot, jo që kom për qa, po ka për t'plas syt nga bira. A e këzuar. Pancho, jej, mod. Heroni, heroni, heroni.